Koronavirusi po bën namin Itali, dy vlezrit Shkodran befasojnë me gjestin për popullin italian. Pas dërgimit të 30 mjekve dhe infermierve dy vlezrit shqiptar, në zonën e Monte Rosso në Bergamo kanë bërë një gjest për t'u duar trokitur. Vlezrit Skuqej nga Shkodra kanë vendosur të shpërndajnë vullnetarisht bukë në shtëpitë italianëve. Me këtë gjest, fura e bukës së tyre, Bellini ka treguar solidaritetin duke shkuar në çdo shtëpi për të lehtësuar sado pak peshën e kësaj tragjedie. Kujtojmë që Italia po përballet me një situatë shumë të vështirë prej javësh, ku çdo ditë humbasin jetën me qindra persona nga koronavirusi.